nuk dua të nuk dua nuk dua Elona Buri. Doni ti themi nuk e njoh fare kush është zonja. Nuk dua të nuk dua un kam dhënë me dhjetra konferenca për shtyp, ju jeni dëshmitar. Konferencat e mia janë publike, ato që u fshehën dhe nuk erdhën një ditë në qarkun e Elbasanit, edhe pse drejtuan qarkun e Elbasanit, janë arsyeja e vetme pse Lëvizja Socialiste për Integrim nuk arriti dot merrte asnjë mandat për fatkeq në qarkun e Elbasanit. Besoj